Unë do kam një list të një ndërmarje në juglindje të vendit, ku një biznes largu nga puna me rastin e parë, me ditën e parë, 20 veta. Pas para lajmërimeve, industria manifakturës ka nisur shkurtimin e vendeve të punës. Kriza disa mujore që po kalon sektori, është ndikuar më së shumti nga zhvlerësimi kursit të këmbimit valutor. Javën tjetër do ketë një largim tjetër, derisa do arritet të përgjysmohet, deri në fund vit të përgjysmohet kjo ndërmarrje. Qeveria, përveç fondit që parashikojnë në buxhetin e shtetit, për popullsinë në nevojë, për shtresat e ndryshme, ka përshtypjen që parashikojnë edhe një fond ekstra për të mbajtur mbi kurriz këto punëtorë që po dalin nga punësimi. Sipas kreut të shoqatës Pro Export Albania, u rrezikojnë vendet e punës rreth 75.000 punonjësve. Që vetëm në sektorin ton ka një largim nga vendet e punës në këto 20 ditët e fundit mbi 1.000 persona. Dhe kjo shifër, frika dhe ajo që fa ne presim, është dita ditës do jetë akoma më e rëndë, akoma më e ndjeshme, dhe pikrisht fokus i këtij takimi është në këtë optik. Instituti Statistikave raportoi për muajin nëntor një rënje 21.8% të eksporteve, të ndikuar më së shumti nga grupet si tekstile dhe këpuc, makineri pajisje dhe pjesë këmbimi, ndërsa rritje shënuan vetëm produkte kimike dhe plastike. Situatën e vështirë të fasonerive e mbështeten dhe shoqatat të tjera të punës në vend. Mendoj që nga pozicioni në kryetarit të Këshillit Kombëtar të Punës, në mbledhjen e parë që do të zhvillohet, nëse zhvillohet para datës 1 janar, do të kërkoj që të vendoset në rendin e ditës çështja që ju sot e ngreni me shqetësim dhe që keni drejt. Teksa shpresat nuk i kanë as të ngritja e zërit nga Këshilli Kombëtar i Punës, shoqatat e fasonerive paralajmëruan protesta në kryeqytet. Dhe do ishte këtë normale, si që jemi sot nga kjo zyra apo nga kjo salë, ne gjithë nesës bashku të jemi në shesh, të jemi për para zyres kryeministit, të jemi për para zyres ministrit, duke i treguar që ne jemi gjithë bashkuar. Të caktojmë një ditë dhe të sjellim njerëzit në shesh para kryeministrisë, mbrenda rregullave që ka. Shqetësimet kryetarët e shoqatave i paraqitën në konferencën e kryer në bashkëpunim me sindikatat e punës dhe organizatat për mbrojtjen e të drejtave të njeriut.